e moj menë që që kërë, në. Martesa që e bëmë më mësit, po nështë ta marë me folë edhe këtë fjallë, atë që do edhe i kanë shqit vojqat, atëherë. Po, vëllaj. Ka unë e moj menë, dy, tre vetë, që e ka shqit vojqen me parë, e ka dhe filonit. Gruja isha i përshëmë 45 gjithë, qika i se kështë 20 vjetë, ja do kështë qikën, ja merë këtë hollat. Do kështë i në rëjshin, ama ti mune për tepi tyje, asë se vetë ke vajzën që shu atje, asë këse vetë ka ta veç, ashtu të cukur matën e në thesë që hëjnë e kashtë i hajto e marë, a pëlqenë, që shtë të kona jo kja, sa të jo, Allah, sa të kaluhe sapi, me të matë 100%, jo, për 1000%. Të ashtu do vena shumë ma mirë, për do vena për vjen që vetë për njohën, edhe vetë për shkatërohën. Atëherë jo, Allah, e ka qurë baba ose migja, që aty e ka qurë, që aty ka jetu, që aty ka kriju familje, që aty ka vdek, që ka pasi më në jetu. E sëtë vëlloj, shumë vena ta është i din që njeftohen vetë, edhe shëqnohen, e martohen, edhe shkatrohen vetë. Pse pëndohë për të kalëzëj mësë pari, prindit nuk i vetë. Ase vetë babën, ase vetë nunë, ase vetë lavë. Njeftu me filan vajzën, mirë halim. Aja dhe që njeftu me filan djallin. Pëlqyn, ata merën herë, dikur, vetë njeftu, vetë u shkatërum, hajto a marë. Skit ashti, atëherë u shkatërëshën për shama miki me mekë, kështë edhe gjinë, pleqë, dilëshin nëhët aty, e qësin su kur gjyëgjë, së që qëtë, që a herë dhe sopit e këtu, herë dhe në këtu pajtunë, pse u shkatërun, për çka, qa pyqë, kisha të një farë pyqëje, së nuk vjetë kërkosh kërkoni. Për jesë a jam e kome mësi të, unë e këm pas dajtë si bëvë, se që tarë një dyar për këtë ujtë, largë, aty këm pas nonën për aty ujtë, aty këm 4-5 fise, Hargaj, Nica, Gash. Të ne aty dajtë, një vajzë e këtë në Hargajve, vëllaj, se unë e vetëmi jëmë për nonën që më ka dekë nona, asë më kalonë vla, asë mëtër, edhe më kalonë të të mush, edhe nuk e në gjëmë mirë nonën. Edhe kom qëtë dojtë, edhe nuk ka rritë kënë një pje tim, ma qëtën qëtë vajzë, unë jeftoha me to, u pajtova, u martum, kriju në familje, 10 fëmi. 7 gjallë, 3 më kanë dekë, tonë janë mirë, tonë në përpuna, vajzat dojë kom jarë, dëtë martu në Prishtinë. Po, e kom një, po e më kom të dojtë, aty të rej dojtë, thanë që të vajzë e kemi shrejuë, ta mërë të menja, falë me ta, a për të përqenë, edhe asa, a për të përqenë, a përqenë të kishë edhe familje madhe, ja. Dojtë kë kisha, këta ishin familje madhe, të ne qeshin edhe me dojë mirë, familje, edhe na kemi posi dore, po jo si ata, pëse me të rajtë arsi, nuk është ma pakë, nuk është ma shumë, mirë, kemi gjithë gjithë për pashët, kemi jetue, kemi punu vëllojnore, kemi dalë me grue, kemi mbledhë pasële, e thënë ju, në përarë, kemi korë kalamaqë, kemi gjëvësh nara, me thmije, me grue, kemi pushme. Tash jemi plakë, gruja arne, thmije dhejnë martu, dhejnë, tash edhe spavetin, veç, elhamdulillah edhe qikat, qikon feju, këtë janë jeftuë me si me mësit, ja doja, ja kusherinja, ne, të në kanë familje, edhe kuj kënë vajzat i kënë, këtë që kanë i dore, mire ma mirë. Mire ma mirë, zi që më, vile vëllohi da, bashkë nuk e adin modit, s'ka e mi. S'ka e nuk e adin që e këmë një dy në Prishtinë. Tone e mirë, dhe tjera, dhe këtu e di shkë.